shoqëruar shiu në të gjithë të cikël emisionesh, sa nuk kam fjalë, po shiu është bereqet. Bereqet sjellçin për të gjitha qytetet ku ndaloj këto emisione, sepse bereqet sjell fakti që ti duhet ta dish që tradita e cila kthehet në mark të pasuron, në mos të pasuron të kthen të jep një biznes, në mos të jep një biznes, një gjë ta jep, një zanat, ta kesh si dihet. Në Elbasan kam ardhur jo për këtë lule që po e tregoj, po më pëlqeu shumë edhe e mora me vete, se në fakt Elbasani është qyteti luleve, është qyteti kulturës, është një qytet i dashur, është thellësisht i dashur. Është një qytet i cili nuk e meriton famën e keqe që i kanë lënë, i kanë vënë, një vull të padrejtë, sepse është një qytet që meriton shumë, meriton të njihet si qyteti i dashurisë, qyteti i ballokumeve, qyteti i tavës së kosit. Nëse ka diçka thellësisht unike, thellësisht tradicionale, thellësisht shqiptare, është tava e Elbasanit, tava e kosit. Për tavën e kosit kam ardhur këtu. T'ju tregoj si bëhet, si shijohet dhe pse e duan të gjithë tavën e kosit e Elbasanit. Mos kujtoni që është e thjeshtë, e zakonshme dhe nuk ja vlen të identifikohesh me tavën e kosit. Gjërat e thjeshta që të identifikojnë, ato dhe të zhvillojnë, ato dhe të pasurojnë. Ato janë edhe më të mirat në botë, gjërat e thjeshta, si tava e kosit e Elbasanit. Më ndiq. Ku jemi gati, me vunë për parsën, gati për të bërë tavën e kosit të Elbasanit, ose tavën e Elbasanit, Gerti. Patjetër. Si themi, tavë Elbasanit më mirë. Kjo njihet me për se këto tamam me... Jo vetëm në Stamboll, në Bruxelles, në Londër, në Afrin. Se kam ide, atë që kam studiuar, atë kam informacion që kam, kjo është më që njoh, ma të nuk e di. Si thonë në Stamboll? Tavë Elbasanit. Tavë Elbasanit. Është tava e kosit. Po që tave kosi do bëjmë me Gertin sot, se me që dëgjova unë, ju nuk e keni iden. Në fund fare, kur ta provojmë, do ju themë shumë. Tani fillojmë e ndërtojmë tavën e kosit, duke ndërtuar e duke folur. Gerti si e me muhabeti, se unë s'pushoj. Unë shumë pak. Atëherë, kemi mishin e qindit, ose të dashit më mirë që duhet, që është i pjekur gati. Atëherë, ka bërë gati mishin e dashit. Dash duhet. Pse duhet dash në qindë? Ashtu ka tradita, ashtu do tradita. Dhe tava kosi që të bëhet më e shijshme dhe langu që përfitohet është më i trash, më gomos është tamam për tavën e Elbasanit. Po, atëherë kemi mishin e dashit që është bërë gati në kuptimin e zier. Është i pjekur ose i zier? Ti e ke zier apo pjekur? Kam pjekur në furrë. Ti e ke pjekur në furrë. Në tavë balte. Po. Tu kemi kosin. Tu kemi gati 1 litër gjys. Kosi si duhet? Kos lope. I thjesht, nuk kemi ndonjë gjë. I kile gjys kos. Këtu kemi 400 gram, 400 ml langu në bulionin e dashit që kemi pjekur. 3 lugë miell. Ky është langu i dashit. Që kemi pjekur. E përdorim 3 lugë miell dhe 3 vezë për 1 litër gjys kos. Vezët fshati apo ti pas ke merate? Vezë. Jo dua të di, domethënë se tava e kosit është jo thjesht mburja jon, ne mburemi të gjithë me këtë ushqim tradicional shqiptar, edhe ju me tradicional unik Elbasanas, por kushdo e bën në shtëpi. Prandaj dua të di çdo gjë. Pas tam nuk e lejohen normalisht. Po ti në shtëpi më kushte. Si është kjo lejohet pas tam? Duhet të kontrolluar. Duhet të kontrolluar normalisht. Nuk lejohet. Ne kuptoj, ti në shtëpi? Në shtëpi mund të marrësh. Një gjë nuk kuptova, ti ke haruar orizin? Po oriz nuk i fus për vetë. Nuk vjet oriz. Unë për vetë nuk e përdor. Unë kam pas idenë gjithmonë që tava e kosit bëhet me oriz. Gabim. Nuk përdor. Nuk bëhet me oriz. Mund ta shmangësh, është e evitueshme. Edhe traditën nuk ka shumë. Tradita si e ka? Nuk e ka, nuk e ka pa oriz. I bie që orizin e kanë futur për ta shtuar, për ta trashur. Normalisht. Po, mungesa, domethënë e kanë bërë futat orizin. E kuptoj. Vazhdo duke punuar ti dhe unë kuptoj më shumë. Ty e vezët. Po. Sepse unë këtu jam në kuzhinën e restorantit më të njohur të Elbasanit. Apo e kam gabim? Po. Më të rëndësishëm nga më të gjitha. Po. Por, tava e kosit nuk është diçka që preferohet vetëm nga shtëpit. Të gjithë muaj që vinë, të gjithë është preferencë kryesore. Si thonë, na syll pak tavë kosit? Tavë kosit Elbasanit, ose tavën e Elbasanit. Tavën e Elbasanit, që ti e bën për ditë? Për ditë, është nuk mungon asnjëherë. Ka që vjen me gjallë që s'mungon asnjëherë. Ndërkohë, ti bëre vezët me pak miell. Përfitojmë masë homogjene. E di historinë, si është historia? Unë herën e parë kam dëgjuar për tavën e Elbasanit. Okej, për të ngrënë e kam ngrënë gjithmonë. E di çfarë më kujtohet? Po. Fëmijëria ajo tenxherja, si quaj ajo? Tava Tava baltës. Jo, sa bënim tavë balte, kush e vogël unë. E bënim tavë korrent.
kur ishim të vegjël. Unë atë kujtoj, në kam me korën bëhe kjo. Po dhe, më përpara përdojnë se stufa me druga, pas i furë. Në Elbasan si është bërë, se unë po flasë për Vlora. Ju si e bëni? Në shpinë tënde? Po, me furë drurit bëjë. Kishe furë drurit në shpinë? Fura e stufës. Fura e stufës? E fuste në tavë aty? Po. Aty është përfitu gjithmonë, ashtu është bëjë gjithmonë. Basë është bërë në shpinë time, këtë di se pajma. Pagën sopë me drunë ka mungu ma si vend. Pagën për atë. Po, me atë ngroshin. Dhe si e banë mëndi gjyshën tënde që e bënte? Ja, gjithë e për që duqë që po të bëjë dhe unë të shia si gjama të ebër. Atë ke ndjekur? Po, normalisht. Po për të reguar, si e të regonin, që histori e kishte? Se bëhe në Elbasan? Se quhet e Elbasanit? A shumë e vjetër për të pas informacion për afert, që ta theme eksaktësi, po më tepër më përpara, po ka qenë kjo tavë përdoresh për të marinu kosin. Kosi merresh mishit dashit. Hidhesh në kos marinohesh, edhe marinoj dashit me kos. Është lloji marinimit të mishit me kos. Marinim, masani merresh. Dashit e piqesh në furrë, normalisht ka pas familje shumë pasura, që nuk ka qenë. Elbasani sa duash. Ka pse beler, agallar që nuk ka pas mungu në herë këtu, edhe normalisht pjesa e kosit mos hidhesh. Trash me pak miell me vers, me langu që të pronte dhe gatuesh për zmiqartë që ka pas në shtëpi. Sa e bukur që ka tave të varfërve. Tave të varfër, normalisht. Ka qenë tave të varfërve, tani është... Edhe për vetë ingredientit që ka, vezë, kos... Së do shumë gjëra. Do shumë gjëra në mena dhe shumë e thjeshtë për ta shu. Tash do kalojmë që t'i japim pak të zim, edhe të përfitojmë... A duhet ta zjem? Duhet ta zjem. Atere, në këtë pikë që erdhëm, ti përzjeve miell... Mielli me vezët. Kosin edhe langun e përfitume nga dashi. Tani duhet ta zjem? Tani duhet ta zjem, derisa të krijohet një masë homogjene, derisa të trashet pak. Krijohet një masë homogjene. Do me thënë, orizin unë e dija gabim, tjetër gjë gabim dija tavën e korrentit, mos e afus kotu, tavë korrenti quaj kur ishin vegjël. Ajo gjëja që shikoj nga lart. Po. Kjo më kujtua tani, ndonjëherë ti kujton gjërat gabim. Po, ja. Tash i kanë ardhur stufat. Kanë ardhur gjëra të tjera. Stufa drumin po ta kesh është akoma më mirë. Po, edhe kjo që ka e bukur, që Mexhdigerti quhej ushqim për të varfrit. Sa di, nuk e di, kam përshtypjen që Shqipëria e varfër ka qenë. Edhe tani nuk është se është pasuruar, por nuk është kur çudi që ti të bëhesh të ndish të shfrytëzosh atë që dikur ke pasur të thjesht, të zakonshme, në shtëpitë tua, e ke pas tradit, ta kthesh në biznes. Në këtë rast, Gerti shfrytëzon traditën e gjyshës, vetëm gjyshës, ke parë përpara gjyshës dikë tjetër? Jo, vetëm gjyshës. Gjyshës, Gjyshët edhe mami. Edhe mami? Edhe mami që ka vazhdon. E shfrytëzon në restorantin ku punon. Sa vjet ke në këtë restorant? Ka 11 vjet. 11 vjet? 11 vjet. S'ke ndryshuar? Ja, nuk kam ndryshuar. Ka dhe njerëz që s'ndryshojnë, domethënë. Ka 11 vjet. Po thuj se 11 vjet. Do me thënë ti ke 11 vjet që gatuan për ditë tavën e kosit. Po thuj se për ditë. 11 vjet që gatuan tavën e kosit dhe askush nuk mërzitet. Ja, unë për shembull do e provoj sot për të parë nga Gerti tavën e kosit. Ti Elbasan. Ta ndjej nga dialekti. E ke shumë të lezetshëm. Elbasani ka të bukur dialektin, e ka të bukur ushqimin. Ka të bukura të gjitha, por njerëzit flasin pak për Elbasanin, dhe kjo është një gjë e keqe. Kjo është e keqe se na bën keq neve, jo Elbasanin. Elbasani ka të gjitha. Po ne që kemi kaq afër dhe vim kaq pak, vetëm kalojmë, hadi as kalojmë tani ku shkojnë në Korçë. S'kalojmë fare. Jo, për Unazës besoj, për rrugës. Për Unazës, kjo e ka bërë keq Elbasanin. Nuk për shpunë, jo. Se njerëzit që na kanë dashur gjithmonë vjen. Edhe kushit kanë qenë vjetra me Tiranën, që shu s'ka mungu në herë. Edhe kushit janë vjetra. Kështu që nuk ka problem. Qa ka Elbasani një gjë që ti do shumë, që ka mbajtur këtu s'ka bërë t'ikër? Nuk e di është qetësia masë. Është qytet i qetë? Shumë. Njerëzit janë qetë, pavarësisht se ne kemi dalë në televizor për keq të shikë kohët e fundit, po... Kam përshtypjen që e frynë. Nuk e di, pompozitet i medive besoj, ma tepër. E i politikës masë, nuk e di. I politikës, edhe unë se besoj. Për mua është qyteti luleve, nuk është qyteti krimit. Unë e dua shumë Elbasanin. Qytet pagan, përdesa ka quhet qytet pagan për vetë fesën e ditës verës. Qytet pagan? Pagan, po. Po, për ditën e verës që e ka pas gjithmonë traditë dhe e ka. Atje nuk duhet... Qyteti shkronjave, qyteti kulturës, qyteti luleve, qyteti dashurisë, qyteti ballokumeve, qyteti tavës kosit. Qyteti i sa gatimeve tjera unike, to më përmendësh sa tjera ndërkohë që tava pestilit,
Tava e? Tava e pistilit. Pistili. E pistilit. Ma tava e ndaloj që kumllave. këtë pistilin, se mos e ngatroj unë, pistili është një gjë pispili? Jo, pis nuk ka lidhje fare, çfarë se është? na darojnë gjithë njerëzit. Baza është kryesisht mishi i dashit, Mishdashe. qepët Qepët? edhe pistili. Po pistili kush është? Pistili është peta që frytohet mbas zirjes së kumllave, Ha, bëhet me kumbulla. me kumbulla të garit normalisht. Shiko sa shumë Kumbulla gjëra. të egër. Më bjerë pak pistilin të lutem? A ke të gatshëm. Po. Po qa? Kjo është pistili. Aha, kjo është peta. Kjo është peta e kumllave të thata. O, sa Se e ta marrë në përfituohet. dorë? Po, Ta marrë merë në pa dorë? tjetër. O, sa e bukur. Çfarë nuk po mësoj? Çfarë nuk po mësoj? Shqipëria është thesar. Ushqimesh edhe gatimesh. Ose ndoshta unë s'di fare. Po duke konservuar, që ta kesh dhe çdo kohë. Kjo pas ka komplet aromën e kumbullave. Do me thënë, kumbullat ma shpjegon me njerë si ndodhi procesi? Kumllat e egra, ose kumllat e vogla që janë të afta, që kanë Që keni plot ju po, që kumbulla. ka pa fund, merren zien me kulles, përftohet lamu që del Po. nga jo dhe merren me tepsi dhe shtron dhe tharë. E shtron tepsi dhe është tharë, dhe këtu Është janë tharë tharë. kumbullat. Kumllat. Dhe ka krijuar këtë gjë. Vetëm brendësia e kumbullave. Ju e bëni në hotel këtë? Po bëhet normalisht. E bën në normalisht Nuk hotel. diçka. Nuk kushton diçka. Dhe ti i ruan pastaj petat Normalisht i në frigorifer apo jo, s'është e thonë? Normalisht i ruan për jashtë, nuk ka problem. Mirë, bën si I vë jashtë. Dhe i përdor kur vjen momenti i Normalisht tavës. për tavën. Në tavë, si e shtron? Një? Normalisht, jo. Jo. Merren qepët, gatuan, ka vërdisen mirë. Masi ke zirë mishin veç të dashit, ose ke pirkur në furrë që të përfitosh edhe bulionin, ka vërdis qepën mirë. I shton pak nga kjo, jo shumë. A kjo s'vjet si pet? Jo. Ah, Putet një copë, unë po e bëja byrek kjo direkt. putet një copë, ngrihet dhe tretet bashkë me qepën. Pak koncentrat domate, langun e bulionit dhe fillon e zinë për një kohë. Futet mishi, kalon tavën në furrë edhe shërbehet. S'është vetëm tava e kosit, ë? Shi qa ke? Provoje, do Shiçak. të kuptosh që ka aftësinë e kumës. A këti dhe mund ta hash, se kjo Po, është e është bërë e praktikisht. Wow. Po, kjo që i ka si Është si plastik. si plastik. Ka aftësinë e kumës, Në Ardeni. i parafërson. Na e aftë që i ka. Sta e aftë. Se ato kumullat italiane i thoshim me dikur. Po. në shtëpi. Ato këshit të aftësim. Asi aty gjithmonë për t'i dhënë shijen Ta tha që diku i bëjnë Arden, diku lën kumbulle. Në Kelmen për shembull mi bëri Lindita më bëri një lën kumbulle që treta gjithë mishin, ndërsa këtu bëhet tava e pistilit. Unë i Gjirokastër e ngatrova shafin me tavë kumbullash, me ëmbëlsirë me kumbulla, po shafi s'kishte fare lidhje, ishte me qumësht, ndërsa kumbullat janë këtu. Këtu. ja pa shpërfitu një petë. Ja, një pet me kumbulla. Erdha për tavë kosi e mësova dhe pistilin. Kuzhinjere do mbaroj në fund të këtij sezoni. Është Do badhe me vim kumbulla të në fresa. Elbasan për te emisioni, se ky emisioni dedikohet tavës kosit për tavën e Badhe pistilit. me kumbulla të kemi tava tjetër me kumbulla, për kumbulla të shile të vogla. Sa është për më bërthama, badhe ajo tavë me qep njoma. Po dhe ajo me mish dashë? Po me mish Si dashë. bëken e mish dashë ty? Normalisht më mirë është. Kemi qenë ushqym mirë dhe ushqym do shihemi mirë, s'ka më gjë. Pavarësisht ka filluar dieta që te kështu jemi në fund, edhe masën homogjene përfiton. Kjo u bë tani? Po. U zje. Edhe kjo jom një masë homogjene. Është gati për të hullur në tafë. Tani është gati, praktikisht. Po thuaj se Gjella. gati. Gjella është gati. Gjella është gati. Do ta kalojmë te mishi që kemi gati. E direkt sipër. Po direkt sipër. Dhe mbulan. E mbulojmë të mishin. Po sa e thjesht, sa kollaj bëhet. Në herë gjarë që Është duhet nga vështira, janë dhe aq thjeshta. Ja, është praktikisht gati. Praktikisht, normalisht. A, jemi edhe pak edhe gjallë. shikën ndyrë. Se dhe tani se hodhën fare. Tjetra dita, Çik si shumë jo, ata. pak. Jo shumë. Kanë fillu tani me dieta me gjëra, ju S'ka përshin po problem. kuzhinës. Herë në ditë duhet kalu. Duhet Herë në kalu muaj, që? herë në 2 javë. Duhet kalu t'i kthejmë pak tradisë. Tash është gati. Tash do ta fusim në furrë, Tani direkt në furrë. direkt në furrë. Asa e bukur, ja, shikoj, një qik shikoj. Ja, se kështu më duket. Jo, unë të betohem që do ta bëj dhe vetë këtë sot. shumë e thjeshtë, Sa nuk të ka- shkoj në shtëpi. Është shumë e thjeshtë. Sa të shkoj në shtëpi.
po një sekundë, do më hapësh pak më Po, shumë? patjetër. E sigur që s'ka problem po ta Ja, vë nuk ka këtu? problem deri direkt. Au. Tash i mbyllim derën. E do ta pikim derisa të marrim një faqe të kuqërrem të lezetshme të bukur, edhe është gati. Sa minuta? Ti ku 20 minuta. Nuk besoj. 20 minuta. Nuk Për 20 minuta e presim ne aty, ndërkohë që ajo bëhet. Tash i fikim furën, tava kozë është gati. Bajti 20 minutë. Po, e Se nxjerrim. ndjem na. E ti sa e thjesht, sa e lehtë, sa e... Në shoqëri Të mirë. mendosh tava jon monike, gatimi ynë moni, ushqimi ynë tradicional, identifikues, thellësi shqiptar, bëhet kaq thjesht, dhe prandaj gjërat e thjeshta janë më të mira në botë. Wow, ç'gjallë. Wow, sa e bukur. Çfarë arome, të gjithë këtë, ky është gjallë për gjithë. Normalisht. Që e mira është, Do të eliminu, po, edhe ajo e do është e veta. e do i bëm punë. Wow, po që për ushqim për të varfër, ky ka pas dita gjëra. Mishi konsumohet Ushqim për nga- kë punon. Ushqim për kë punon. Ani mishin ata dhe lini pjesën tjetër. Po. Ta on për mua që kam, unë këtë pjesën kam qef. Mishin nuk është se do ta, ja, ta e vetë apo mos ta prish. Prish, nuk ka problem. Ta prish, s'ka problem. Për atë punë është bërë. Ja, që mund të marr vetëm pjesën. Kjo është faqja që merr. Po, kjo është faqe që merr. Po këtu atëherë s'ka problem. S'ka problem. Ti- Mos e bëj mirë. Mos e bëj mirë. Ti s'do e provosh çka ke gatuar. Jo. Se si provon, si ja bën për I provoj ato që gatuan. Në fillim. Masa ne normalisht Shumë i gatuan, thamë të gjithë. faleminderit. Gëzuar me tavë kosi, me tavë Elbasani, gëzuar nga qyteti i luleve, nga qyteti i bukurës, nga qyteti që po pret të bëhet qyteti i turizmit në Shqipëri. Ka turist, thonë, të gjithë këtu, po unë them që do ketë shumë e më shumë. Do ketë shumë e më shumë, dhe kjo dohet, ajo çfarë do i bashkohet të gjithë, tava e kosit, besoni. Ndonjëherë, ajo që është e thjeshtë, ajo është edhe më e veçanta. Ajo është edhe më identifikuesja. Tava e Elbasanit. Bëj mirë. Të lumshin duart. Ne ke qarë. Faleminderit.